O plak, qa ki që je Ramazan? Ah, moj plak. Shtatë djem. Austri, Gjermani, Francë, Itali. Kushte sa dush. Kush më na bo llaf neve? Jena met si dy qyqe, si dy rrema të qyqes. Jena plak. Jena plak, moj fisnike, po s'po na qet rrota kurgjo mo. As që met me kqyrë kërkan, as që met me kqyrë kërkan as ti. Fisnike, s'di, më prish dyjaja. Se... Hajt o plak qere naj temë se folim naj sen s'po rrijet. Vallahi, bre plak, shka me thonë bre plak. Nuk po di, më kanë hup edhe llafet. Nuk di, nuk di as me kallzu kurgjo. Po kallzona ti kur je kon e re, bre, bre fisnike, bre, po ti ai je dorë me lopa me dhana, na. E, more plak, sa dhet i kena pas atëherë s'na. Fisnike, a ka pas qa ban? Ka pas, po kush, kush s'më ka kqyrë? S'ka guxu me më kqyrë, jam ka e urt. E urt, A, e urt, e lheze. Po edhe po. E ti? Qëre fisnike që shorë koha, këtë një herë. Pesë mësit shkojshin për një nuse, a tallonk a s'tallonk. Tash o varë për fisnike për shetëri që po bujnë, televizor për ngojnë për na. E mor, u martu. Iki. E lëshoj, tri grajnë rrëp për 5 muj, si me kontrat i bojnë gratë. Ja, o prish kjo dyja. Allah hile fisnike, Fal ti njeri. Se di bre, se di, na po rrim ka herë me burra, që të po bojmë llaf, po as po na shkan as muhabeti. Allah hile ti njeri apo më kallzo diçka? Allah hile fisnike veç për dashni mos më vetë se për tjera të sane, shka di kë më të kallzu. Ja, po kur jeni me burra, qa folni? Pa i qështu muhabet, bre, muhabet. Po çka o ti njeri? Pa i fisnike bre, shka me thonë. Po në burra, bre, mo. Kur jena veç burra fisnike në flasim që kush ju gratë, bre. Qështu vlleshta? Kuku.